Ministria e Integrimeve Evropiane Dhurata Hoxha, në takim me Këshillin Ministror për Integrime Evropiane, tha se Kosova ka shënuar progres të madh në zbatimin e agjendës evropiane, por shtoi se ka ende punë për të u bërë. Konsideroj se është koha e fundit që të fokusohemi në përmbushjen e obligimeve që dalin nga ERA dhe të dëshmojmë përkushtimin ton institucional për përmbushjen e obligimeve tona për të quar procesin eurointegrues përpara. Është me të vërtet qershori tani gjysma e vitit ka shkuar, është shumë e rëndësishme që obligime që kemi ndërmarë për sipër, jo vetëm në procesin ERA, por edhe për shembull për kraja bugjetore e drejt për drejt dhe disa proceset të tjera, të tregojmë se kemi vullnetin dhe përkushtimin që të prodhojmë rezultatet të cilat na qojnë përpara në procesin eurointegrues. Ndërsa kryeministri Ramush Haradinaj kërkoi nga ministrat që agjendën evropiane ta kenë prioritet për ta fituar statusin e kandidatit për në Bashkimin Evropian. Agjenda evropiane është interes strategjik i Unit. Është qëllim pra në vete si e tillë, por ndërlidhet edhe me liberalizimin e vizave edhe atëherë e rrit pra presionin mbi qeverinë. Edhe mbi ne gjithë që të dëshmojmë fokusimin tonë zbatim të agendës evropiane të Kosovës edhe të prioriteteve të nxjerra. Ne kemi edhe planin e zbatimit të prioriteteve. Pjesa tjetër e takimit ishte mbyllur për media.